jam me zotin Adri Nurellari. Unë kam shkruajtur atje sekretar i PD-s të Kosovë, i PDK-s duhet, i PDK-s. Për program, po. Në qoftë se regjia mund ta korrigjoj. Jo, jo, është vërtet, është unë jam sekretar për programin e partisë. Sekretar për programin e partisë. Po, edhe antari kryesisë. Antari kryesisë Partisë Demokratike, përveç se juve jeni një gazetar i njohur, përveç se jeni një historian i njohur, përveç se keni qenë dhe vazhdoni duke qenë edhe lektor dhe pedagog, keni qenë pedagog në Universitetin e Tiranës, po jeni edhe lektor. Unë ju kam çmuar që herët ju kam çmuar si historian veçanërisht, dhe ju kam çmuar veçanërisht për narrativën ose për formën e re që ju përdorni në analizën e historisë dhe të fakteve historike në Shqipëri. Jeni një brez të rinj, kam parasysh edhe Artan Hoxhën këtu dhe disa të tjerë që po i jepni ligjërimit publik në mjediset tona, po i jepni një frym tjetër, dhe kjo është një nga arsyet që unë kisha dëshirë të kisha në emisionin tim, sepse problemet që lidhen me Kosovën nuk mund të diskutohen si thuaç me një frym nga ndonjëherë edhe të kapërcyer. Mendimi që keni ju, analizat që bëni ju, janë natyrisht më të fresta dhe më të plota, por përpara se të kalojmë te pyetja e parë, unë do të doja për teleshikuesit që të përshkruaja këto që thash, po tash në mënyrë më të renditur. Adri Nurellari, aktualisht është sekretar për programin në Partinë Demokratike të Kosovës, është antar i kryesisë së kësaj partie dhe ka punuar si këshilltar i ish-kryeministrit dhe ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, si shef kabineti i ish kryetarit të kuvendit Kosovës Kadri Veseli dhe si këshilltari ish kryeministrit Sali Berisha, ka dhënë mësim në Universitetin e Tiranës, Universitetin Evropian të Tiranës dhe ato të Europës Jugëlindore në Maqedoninë e Veriut. Ka mbaruar për histori në Universitetin e Tiranës dhe ka vijuar studimet pas universitare në Universitetin e Cambridge-it në Britaninë e Madhe. Po ashtu, siç e dini të nderuar teleshikues, ata që ndjekin media, ka qenë aktiv si editorialist, kolumnist, si komentator në shtypin e shkruar datë online dhe analist në televizione, në televizione të ndryshme, dhe po ashtu edhe një nga ato zëra, si që tash pak më përpara, në mendimin kulturor, politik, shqiptar, që unë për vetën time e çmoj dhe ndjek me knejtësi. Adri, Amir, do bëjë qefin, bro. Jo, të thash një të vërtet, sepse duhet jemi të sinqert, i dashur Adri. Ka ardhur koha që, si tuash, ky kalimi nga një brez tek tjetri ose promovimi i brezave siç jeni ju, më kupton? Duhet të bëhet në vendin ton, duhet të bëhet dhe ju që vini dhe që keni deformim perëndimor, pra që jeni shkolluar në perëndim, duhet të jeni më të pranishëm në studio televizive dhe duhet të jeni më të pranishëm edhe për diskutuar aktualitetin politik, sepse shpeshherë jemi pengje edhe të asaj narrativës së vjetër. Po të kalojmë tek pyetja e parë. Pyetja e parë është e thjeshtë fare. Çfarë po ndodh në Kosovë pa u marrë me këtë problemin e kësaj të asociacionin, se pra të do ndalimi pak më vonë. Por si mund ta tregojmë Kosovën sot publikut shqiptar? Po Kosova ka ngelur një ngërç të mirëfillt politik, sepse qeveria aktuale nuk ka kurajon për të ballafaquar me një problem të madh, sikurse është zgjidhja dhe mbyllja e kapitullit të konfliktit të ngrirë që kemi me Serbinë. Marrja me Serbinë dhe çuarja më tutje e dialogut për të kurorëzuar me një marrëveshje përfundimtare ligjërisht obligueshme, është një gjë jo popullore. Është si patatet e nxehta që po qëse nuk të djegin të nxin, po kosto ka. Edhe zoti Kurti, që është kryeministri aktual, e ka ndërtuar gjithë narrativën, gjithë karrierën e tij politike, duke demonizuar, duke anatemuar, duke poshtruar dhe fyer dhe akuzuar gjithë ata pararendës të tij, gjithë ata rival politik, të cilët kanë pasur obligim shtetëror që të ndjekin përpara dialogun. Madje partia e tij është formuar dhe ka ecur me sloganin jo negociata, vetvendosje. Tani që është në pozitën e pushtetit, është dashur që të ballafaqohet me këtë problem dhe të kuptojë se pararendës e tij nuk kanë shkuar me qef ose me dëshirë për të bërë negociata, por ka qenë të kushtëzuar nga rrethana konjunkturale edhe ndërkombëtare. Dhe kam bërë të gjë për arsye të domosdoshmërisë, jo të zëllit të kënaqësisë. Pra ndryshe nga çka ka thënë zoti Kurti, që këta kanë qenë ose çantazhuar ose kanë qenë tradhtar e periodoj, kanë bërë marrëveshje me Serbinë ose kanë përpjekur të bëjnë marrëveshje me Serbinë. Faktikisht kjo është një nevojë e shtetit të Kosovës, edhe për shkak të domosdoshmërisë që ka për të ruajtur raportet me partnerët ndërkombëtar. Dhe zoti Kurti është i detyruar tashmë të gëlltisë shumë prej pështymës, shumës helmit që ka edhe në kundërshtarve, dhe gradualisht të pranoj këtë rrethan që i duhet të bëjë si kryeministër. Dhe sot është një situatë ku ai do të tregoj
ose është bushtetas dhe siguron një marrëveshje për brezat e arshëm, ose është politikan që mat impulset edhe emocionet politike, vazhdon akoma me populizëm dhe i shmanget përgjegjësisë që ka kryeministri për t'i dalë njëherë mirë fund konfliktin me Serbinë. Kam një pyetje tjetër, Adri. Është e vërtetë që Serbia ose Slavo ideologjia slave, të themi kështu, nuk përputhet me ideologjinë shqiptare, nëse mund të ketë një të tillë, po flas për ideologjinë europiane shqiptare, në përgjithësi nuk përputhet. Pra kemi interesa diametralisht të kundërta. Kjo dihet. Megjithatë, jemi të dënuar të gjithë që të bashkëtojmë dhe jemi të dënuar që të ruajmë pavarësinë që ka arritur Kosova. A ka institucione në Kosovë ose, do më thënë, a funksionon institucionet të tila që ta këshilojnë qeverin e Kosovës që të shfrytëzoj avantajin që ajo ka, se ajo sot nuk luan nga pozitat e inferiorit, ajo sot luan nga pozitat e shtetit, ka një shtet të tërë, dhe çfarë pengon atë që të përdor diplomacin për të fituar dhe të mos përdor nacional komunizmin apo nacional, apo narrative nacionaliste për të humbur? Ju keni shumë drejt, faktikisht, edhe ne si parti opozitare kemi parë këtë periud si periud mundësie, të jashtëzakonshme. Dhe kjo fal luftës heroike që po bëjnë për liri, pavarësi dhe për demokracinë në gjithë kontinentin Ukrainasit. Për dhe ajo që ka ndodhur në Ukrainë me rezistencën e paimagjinueshme të tyre, ka bërë që të shfryhet ai kërcënimi i madh i Rusisë dhe të ndryshojë situatën gjeopolitike në Evropë. E zoti Kurti është njëri shumë i fatlum, sepse ka kushtet jashtëzakonshme për t'i siguruar Kosovës një marrëveshje shumë më të mirë sa ka pas mundësi para njëzit. Absolutisht. Sepse një, sepse Rusia... Ishte, nuk është ajo Rusia që është ajo që është sot, është madje një fuqi rajonale, e cila po detyrohet të huazojë, të blej nga Korea e Veriut edhe nga Irani, siç po shohim. Kurse më përpara ishte një fuqi... Dhe me kërcënimin që ka pasur Ariu, po themi Rus, i ka dhënë shanse Serbisë si të kishte shpatullat e ngrota, tani më jo më që s'është aset, po është barë dhe Beogradi është në presion ndërkombëtar për të vendosur sanksione Rusisë. Jo vetëm kaq, por Beogradi është në presion të Bashkimit Evropian për të vendosur viza ndaj vendeve partnere në kuadër të ish aleancës së vendeve të paangazhuara, sepse vitin e kaluar është raportuar që 70% është rritur numri i kalimeve ilegale drejt Bashkimit Evropian me vend origjine kryesisht Serbin, sepse Serbia lejon futjen pa viza të shtetasve të Kubës, Indonezisë, Egjiptit, Tunizisë, Indisë, sepse këtë ka një trashëgimi që në koha e marrëveshjeve të Titos, Naserit edhe në Rusë, vendeve të pa angazhuara. Dhe Serbia sot përshëndetje është në kërcënim, ose do t'i vendosin vizat tyra vendeve duke përputhur politikën e vizave me Bashkimin Evropian, ose do të hiqet lehtësia për të hyrë në Schengen pa vizë. Jo vetëm kaq, por tashmë në Berlin nuk është më Merkeli, që në farë mënyre kishte investuar te Vučići edhe lajkatos edhe llastonte deri diku, po kemi Scholzin si është më i prerë dhe nuk e ka të kaluar. Shto këtu edhe fakti që ka një presion të madh ndaj Beogradit që të vërejnë në kontrol Banja Lukën dhe Dodikun për veprimet agresive që ata bëjnë. Pra, Serbia ka qenë pozicion me shpatulla pas murit të periud dhe nuk e ka me atë litarën e shpëtimit që ka pasur Rusinë si plan B për të kërcënuar Evropën, përkundrazi. Së dyti, ne kemi një bashkim evropian që është krejt ndryshe nga çka ka parë parancisht. Nga një bashkim evropian ku vitin e kaluar në samitin BE bashkim evropian në Brdo, Slovenisë, diskutonin apo e fusin apo jo fjalën zjerim, ne jemi një bashkim evropian që për shkak të luftës së Ukrainës e ka rikthyer vëmendjen në oborin e vet, që është Ballkani Perëndimor, se Ballkani Perëndimor është obor i brendshëm. Nga tëra anë Ballkani Perëndimor është rrethuar nga vendi bashkim evropian. Ata e kuptuan dhe e vunë që me faktin e Ukrainës, që konflikti i ngrirë mund të kthehet në një vulkan brendshëm. Me për këtë arsye ata bën samitin mu këtu. E bën në Tiranë si një dëshmi jo vetëm të qëndrimeve që mbajnë ata të ripërtërira dhe të freskuara, të ngjashme me ato të Selanikut në Dimitreshin, por edhe si një dëshmi simbolike për treguar që për herë të parë bën një samit jashtë kufive të Bashkimit Evropian. Pra, në aspektin gjeopolitik ndërkombëtar, zoti Kurti ka një situatë shumë më të favorshme se para anëtit. Absolutisht. Në aspektin e brendshëm ka akoma më të favorshme. Po ka më të favorshme. Pikërisht, nuk e ka më një opozitë që ka pasur PDK-ja, një opozitë destruktive që gjonte me gur, me gazlocjellës, me Molotov, i hithe Gozhda kryeministrit Isa Mustafa, i hithe Molotov në shtëpi kur ishte duke luajtur me nipit e mbesat, gjonte me vezë, me domate. Po, absolutisht. E ka një opozitë
konstruktive që ja një të drejtën. Ja, dëgjuam tash si çfarë ka thënë ish kryeministri. Pikërisht, pra, ka ajo konstruktive, po Karadin nuk është lideri i opozitës, por është një ndërfaqësues të opozitës. Por diferenca këtu e bën PDK-ja. Jo, ish kryeministri. Po, dakor, po diferenca këtu e bën PDK-ja si partia kryesore opozitare. Absolutisht. Dhe si partia që ka prirë procesin e të kaluarën. Absolutisht. Dhe PDK-ja ja një të drejtën kryeministrit që të çojë përpara politikën e jashtme dhe nuk e pengon. Përkundrazi, në rrethana të vështira ka mbajtur qëndrime. Edhe kur Zoti Kurti është treguar i papjekur dhe kryeneç dhe ka çuar vendin në situatë vështirë afër pikës së vlimit, për sa i përket asaj çështje, PDK është gjendur ka vajtur takime për treguar që nuk duam që kryeministri, pa çka se është i papërgjegjshëm edhe i papjekur, nuk duam që kryeministri i Kosovës të dështojë me tmerrat e veta që ka përkundrejt Serbisë. E kur bëhet fjalë për kundërshtim Serbisë, ne jemi me Kosovën pa çka se kemi lider politik amator që janë krejt të papërgjeshëm. Pra, e ka një opozitë konstruktive, e ka një shumicë si asnjë më para. Pra, ka marrë më shumë vota se çka ka marrë Ibrahim Rugova në apogjeun e vet. Ka marrë 46%, ka 51%. Pra, nuk ka nevojë të bindi aleat koalicion që ke pasur ne problem si PDK. Ju desh të bindim zotin Radinë për të hequr tarifën doganore. Zoti Radina refuzoi edhe samitin e Berlinit dhe u detyruam neve faktikisht ta prishim atë qeveri atëherë. Pra, e ka vetë duar të lira. Dhe me treta që është më rëndësishme, prapë në aspekt një branqë, është nuk po shkel një shtek të paraur. Tjetër gjë ka qenë, kur zoti Hashim Thaçi, shkon të akonte Tadiçin, e mande pasaj e Daçiçin e tjerët, i takonte, sepse ja deshte detyra e bushtetasit. Dhe a ishte njeriu i cili kishte prirë luftës UÇK-s. Dhe me himnin kombëtar ka shkuar, ka varosur i bashkëluftëtarët. Një pjesë për tyre janë vrarë parasyve të vetën prej artilerisë ose prej minave. Dhe tjetër gjë është, kur është një rrugë e trasuar, tashmë ka janë bërë me 10 takime të niveleve ndryshme dhe nuk është më ajo tabuja e madhe që shikohet lideri i Kosovës të takojë ish armikun kur plagat e freskët. Pra në të rrethë aureolën e kushteve, Albin Kurti ka rrethanat më të voliçme për të siguruar Kosovës një marrëveshje më të mirë. Kjo që problemi kryesor aty është zoti Kurti, me të kaluarën e tij dhe me mungesën e tij, e kurajës së tij për të gëlltitur gjithë atë helëm, gjithë atë toksicitet që ka pasur në kaluarën. Pra vendi është sot peng, si pasojë një lideri të papërgjeshëm, i cili mendon vetëm për karrierën e tij politike dhe nuk mendon për të ardhmen e Kosovës. Në këtë udhkryq jemi dhe ju keni drejt kur e përmendni fjalën e zjarrit armik, por duat të shtojmë diçka tjetër që është shumë e rëndësishme për të përmendur. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkë me Bashkimin Evropian, kanë qenë ndërmjetës dhe garant të dialogut në Bruxelles. Janë bërë mbi 30 marrëveshje, niveleve të ndryshme, teknike. Shumica dërmuese të tyre, po thua të gjitha, kanë qenë marrëveshje që faktikisht i kanë leverdisur Kosovës. More përshkrija struktura paralele, heqja e murit mbi lumin Ibër, rikthimi i dy pikave kufitare, Jarinje dhe Bërnjaki ishin ndjekur me shpallën e pavarësisë, vendosja e kontrollit të përbashkët të kufive, vendosja edhe shkrija struktura paralele në policitë të Kosovës, ndërtimi i gjyqësorit edhe prokurorisë në veri të Kosovës me pjesëmarrje të popullsisë serbe lokale, krimi i regjistrave civil, i kadastrës, njohja e diplomave që mundson qytetarëve të Luginës Preshevës me punën Kosovë dhe Anasjeltas, pra një sër marrëveshje të cilat faktikisht e bën më funksional qytetin e Kosovës dhe shtrin kontrollin e Kosovës dhe përfshin në zgjedhjet parlamentare dhe lokale të popullsisë së Kosovës veriut, që prej 2004-s, prej trazirave 2004-s, ishte krejtësisht e shkëputur dhe refuzon të kishte të bënte me Prishtinën. Mes këtyre marrëveshjeve është një marrëveshje asociacionit, që nuk ishte diçka që me entuziazëm të madh e në shkuar. Nuk kalojmë aty, po përpara se të kalojmë. Jo, po ta shpjegoj pak logjikën, unë nuk po hyj diskutoj për mbajtjen e asociacionit, por po ndalen pak te roli i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ata kanë dalë garant që Serbia të zbatojë marrëveshjet që ka marrë përsipër. Garanti ka dhe presionin me thënë palës i kosovare, që shiko, edhe juve ju takon që të përmbushni obligime ndërkombëtare. Sepse për të treguar shtet serioz, do të tregosh të kesh siguri juridike. Që nëse ke firmosur, e kaluar në kuvend dhe gjykata kushtetuese ka thënë që marrëveshja duhet zbatuar, por me këto para kushte, ti e ke obligim juridik dhe obligim ndërkombëtar se shtet serioz që të marrëveshjen sa bësh. Dhe ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më shumë sa zjarr armik, janë duke bërë presion një lideri të papërgjeshëm, i cili për hir të karrierës së tij personale politike është duke vënë në pikpyetje raportet e Shteteve Bashkuara të Amerikës me Kosovën, është duke vënë në pikpyetje pozicionin e Kosovës në nivel ndërkombëtar, edhe duke ja humbur një tren mundësie. Një tren absolutisht. Se më po u bën nesër marrëveshje me paqes me Rusinë, Serbia prapë shtohet pesha gjeopolitike. Absolutisht. Tashi, përpara se të kalojmë tek pyetja e fundit që ka të bëjë me aktualitetin e sotëm politik, unë dua të rimarr me ju një çështje tjetër.
si që dim të gjithë, prej disa kohësh ndodhen në Hag, disa nga liderët kryesor të TÇK-s janë në gjykatën speciale. Çfarë po ndodh aktualisht me të dhe a ka ndonjë impakt iniciativa e Ramës në Këshillin e Evropës për ta zhbërë raportin e ditë martit? Si është situata sot? Po tashmë ai proces është i vonuar faktikisht i shpërbërje, sepse kjo betejë do të ishte bërë që para 8 vitesh. Domethënë nuk padyshim që fjalimi edhe nisma është për të lavduruar, por është i vonuar për mendimin tim, sepse kjo do të ishte ndërmarr që para 8 vitesh, bile tashmë po bën 9, se po shkojmë kur në 2014 drejtuesi i Task Force-s Bashkimit Evropian deklaroi se nuk kishte asnjë provë për të mbështetur akuzën e trafikimit organeve. Dhe ishte ai moment kur Shqipëria duhet të ndërmerrte nismën e përmbysjes dhe pastrimit të një njolle që ishte vënë me padrejtësi. Sepse njolla që e ulët dhe faktikisht ishte e pa imagjinueshme e trafikit organeve. Në mes Shqipërinë në 98-s e 99-s, ishte akuzë qesharake, por ama e njolloste Shqipërinë drejt për drejt. Dhe në tyra rethana, Shqipëria atere do duhej të merej seriosisht me këtë temë. Pra në këtë aspekt është evonuar, sepse ndërkohë është formuar gjykate speciale, trupa gjysore, ka njës edhe procesi njës në mars. Që këtë aspekt, pa dyshim që u mendoj se ne duhet të jemi më proaktiv, si popull shqiptar, si kom shqiptar, që të seriosisht të meremi për të rivendosur të drejtën tonë morale, sepse në fundit, gjyqysh nuk bëhet ndaj emrave të përveçëm, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Krasniqi edhe Xhepi, por bëhet. Më falni, tek strishat keni strishën 3 historia në burg. Po. Por bëhet fjalë për lider të UÇK-s, dhe akuza ka të bëjë për hierarkinë e tyre ndaj UÇK-s. Në kuadrat e UÇK-s. Pra, ata atje janë për të mbrojtur një të vërtet historike të kombit shqiptar, se popull shqiptar ka bërë një luftë të drejtë, të ndershme, se popull shqiptar është popull paqëdashës dhe i mori armët vetëm kur ishte e pamundur për të bërë diçka tjetër, vetëm pasi kishte shteruar tërë instrumentet e paqes dhe vetëm pasi detyruar në vetëmbrojtje për të përballur me krime monstruoze. Pra, dhe kjo është arsye pse lufta e drejtë dhe e ndershme dhe dinjitoze popull shqiptar në Kosovë, e prirë nga ushtria shqiptare e Kosovës, fitoi simpatinë e botës perëndimore, e cila ju bashkua gjithë botën demokratike me ndërhyjet e NATO-s. Pra, në këtë aspekt, sfida e tyre atje është një sfidë që ka të bëjë me të vërtetën tonë historike dhe me një kapitull që siç e shuan e Kadareja, të më të bukurat edhe më fisnike të historisë kombëtare shqiptare, të dalë zotësve të kombit shqiptar, cilë t'ja zbardhën faqen me heroizm edhe kurajnë e tyre. Pra në këtë aspekt, ne kudo që jemi shqiptar, në Tiranë, Tetovë, Diaspor, Ulqin, ose Preshev, duhet që të ngrejmë zërin dhe të rikthejmë e përsin tonë morale për t'i vend fre, për pjekjeve të Serbisë, për të retushuar historinë, për të manipuluar të vërtetën dhe për të barazuar gjelatin me viktimën. Absolutisht. Çfarë shancesh ka që, dhe më të gjyqi të nise dhe, si të thuash, akuzat të mos vërtetohen? Pra akuzën nuk ka se si të vërtetohet. Sepse s'ka. Sepse edhe ma dje, në farë mënyre, ajo gjykatë është ndruar në një lloj institucioni burokratik ku ata zyrtarët e duan të justifikojnë rrogat. Edhe po e zvarisin procesin më shumë për të mbarë rrogat të majme ato statutet privilegjume që kanë, sepse rrogat e vërtet të majme të gjithë funksionarëve atje. Sepse në qofse Clint Williams në 2014 që përmenda më herët, tha që ne kemi mundësi dhe prova për ta nisur akuzat më një herë. U deshën 5 vjet dhe të kalonte pas formimit të gjykatës, edhe pas 5 vjetë që formohet gjykata, prapë janë 2 vjet në paraburgim. Pra, kur në qofë se kanë qenë provat gashme. Qartë, qartë. Pse është zvaritur kërë proces? I gjitha fatet ligjore dhe proceduriale janë... Pikërisht, edhe kjo është abuzimi madhe, ne jemi të shqetësuar, faktikisht, për të gjë, sepse në qofë se kanë qenë aqë evidente provat, akuzat, atëherë pse skandalit. Do shtuar e diçka tjetër, që në fund akuza është ajo që quhet në jurisprudencë ose filozofitë drejtësisë, ne bis in idem, ose double jeopardy anglisht. Pra, është akuza e njëjtë për subjekt relativisht të njëjtë. Sepse prapo
akuzohet hierarkia e ushtrisë shqiptare të Kosovës që nuk ka parandaluar krime të pretenduara nga ushtar aty këtu ose keqtrajtime nga që mund janë të pretenduara për gjatë luftës. Dhe kjo gjë, kjo akt akuz tashmë është rrëzuar. Pra janë jo një, po janë disa gjykata ndërkombëtare që kanë dështuar ta provojnë të gjë. Kemi gjykatën ndërkombëtare të Hagës të krimeve kundër luftës në ish Jugosllavi, edhe që nxorën pafajshëm qoftë Haradinaj dhe qoftë Limaj që ishte në krye të hierarkisë. Se ishte pa jo akuzë pa ka shumë. Akuza pa ka shumë e njëjtë. E dyta, kemi unë mikun, i cili është marrë me të njëta tema. E treta, kemi Uleksin, që është marrë me temat e njëjta. E ka pasur në pjesën e prerogativat veta me marrë edhe me të krimet e pretenduara të luftës. Dhe kemi dhe gjykatat vendore, bile e Serbisë edhe shqiptarëve të Kosovës, gjykatën e Kosovës. Pra kjo është, thua, e shteruar si temë. Pra nuk është as akuzë dyfisht, por disa fisht, që nuk ka pikë pyetje që e vërteta do triumfoj aty. Absolutisht. Vetëm se është çështje kohe. Tash ju folët pak më lart për zotin Kurti, por unë kisha si një pyetje të veçantë këtë që Kurti ka hyrë në një spirale keq kuptimesh, jo vetëm me SBA-t, po ai bashkë me presidenten Osmani kanë krijuar edhe një qasje jo unë do ta thosha me fjalë kështu të zgjedhura, në një qasje jo të pëlqyeshme edhe me Shqipërinë, me autoritetet shqiptare, me qeverinë shqiptare. A është vërtet kështu apo ky është një prodhim mediatik? Zoti Kurti ka një mentalitet totalitar dhe refuzon çdo mendim ndryshe. Bile ka dhe pa fytyrësin që thuaj që nëse s'mendonin për mua, jeni me Serbinë. Edhe kjo është një gjë me cila i fyen jo vetëm partitë e tjera, figurat e tjera politike në vend, por ka fyer edhe partnerë ndërkombëtar. Ala ndërkombëtar, të cilët janë vendimtar për çlirimin e Kosovës, pavarësinë e Kosovës, ndërtimin e Kosovës dhe forcimin e subjetit ndërkombëtar. Pra kjo lloj miopie, edhe kjo lloj arrogance leniniste që e konsideron mendimin ndryshe alternativ, e konsideron si formë armiqësore. Zoti Kurti në karrierën e tij, edhe në jetën e tij politike, është prishur me gjithë njerëz me cilin ka pas të bëjë. Në momentin e parë që ka pasur divergjenca ose mos përputhje këndvështrimesh, qëndrimesh apo interesash. E them këtë se unë personalisht kam qenë një miku i tij, por kam pasur mendime krejt ndryshe në shumë aspekte. Dhe nuk jam unë, por duke filluar nga Adem Demaçi që ka qenë nxënës në Demaçit, i cili Adem Demaçi ka tashmë pa me sy në momentin e fundit të jetës së. E për të vijuar tek njerëzit me të cilët ka themeluar partinë vetvendosje, nga cilë përveç Glau Konjus që si ka ngelur asnjë. Kanë ikur të gjithë. E për të vjuar mandej me partnerë Shqipërie, Maqedonie, kudo e partnerë ndërkombëtare, madje pamca kohë që thoshte Amerika na pret me thika në harta, ne s'jemi kufi, ne s'jemi Meksik, ne do merim me Evropën, se ne jemi evropian, ne nuk kemi kufi me Amerikën, e mandej pasa kur evropianët thanë gjëra që prap nuk i pëlqejnë atij, filloi e humor dhe me evropianët. Edhe me Borrell duke sulmuar. Pra, këtu nuk kemi të bëjmë, se nuk mundet të çmendet tër bota me pas gabim e Albini vetëm. Më shumë shanse që të ka tjetër të kundërta. Absolutisht. Dhe ky refuzon të pranojë çdo lloj mendimi ndryshe, çdo lloj opinioni ndryshe, çdo lloj divergjence, dhe prandaj edhe në qeverisje ka një grup, një tufë jesmenash super dështake të paaftë, dhe prandaj ky rritet çështje me Serbinë, se është vetëm çështje me cilën ai mund të ketë fare popullariteti. Për sa i përket aspekteve të tjera të qeverisjes. Shëndetësi, infrastrukturë, arsim, ekonomi, papunësi, në gjitha këto është dram totale. Ka një regres total në shumë aspekte. Kosova është duke vuajtur në pikë të hallit. Këtë edhe nga burimet të tjera, shumë e çuditshme. Është lehtësisht e matshme me të dhëna. Domethënë Kosova në momentin që flasim neve ka super buxhet të pashpenzuar, ai akoma nuk rrit mjaftu shumë rroga të mbulojnë e të indeksojë çmimet, që ai do 20% të vit. Sa ka marrë një vendim, një rritje qesharake të rroga, ndërkohë që ka suficit, nuk ka shpenzuar. Ka bllokuar tëra projektet infrastrukturore të rëndësishme, duke lënë kolaps sëmos sektorin e ndërtimit. Në aspektin e shëndetësisë ka qenë dram. 8 muaj në më ka lënë pa ministër të shëndetësisë, edhe turuar pastaj me këtë prapë vitia. Edhe menaxhimi i pandemisë ishte katastrofë. Ka qenë akt më pikëllus akoma, mbushur me abuzime dhe pikërisht atë ministër që ka qenë në krye të abuzimeve të bërë atyre, ku i ka dhënë kompanisë ku punonte 17 kontrata drejt për drejta, ka qenë në hetim edhe nga prokuroria, edhe në komisioni i ad hoc që ndërtuar nga parlamenti, ai ka bërë prap ministër. Pra në tëra aspekte të tjera, prandaj i rritet Serbia, dhe prandaj zoti Kurti e di që
E para njerë, ai, në momentin që rishkru marveshje, zhvishet nga e kalurat historike dhe del që gjithë që ka bërë për pushtet. Regia, ju lutem, ndrojni strishën, në keni strishën tjetër, Albin Kurti nga trimi me dashje i sa ardhme. Strisha. Dhe dyta, që është rëndësishme, Albin Kurti nuk ka të ardhme në Kosovë në paqe. Sepse qofur ka qenë drejtus i partisë që drejton të Prishtinën. A e dini ju që kjo qesharake me thënë në Shqipëri. Për çdo vit nuk është shpenzuar në sa ka qenë vendosja në kryet komunës Prishtinës. Nuk është shpenzuar më shumë se 35% e planit të investimeve publike. Çdo vit kanë tepruar 40 milionë euro në Prishtinë. Po shiko, këtë do të thënë, ajo ata qeverisë në mënyrë amatore dhe të njëjtit njerëz dështak që kanë qeverisë Prishtinën. Po më bukur është kjo tjetra, se e kam ndjekur dhe unë këtë gjë, e kam ndjekur dhe unë. Tash të mos shpenzosh parat, pra të mos realizosh projekte, të mos realizosh perspektivat e zhvillimit etj. Etj. Pra të mos vësh parat në punë. Këta e kanë shitur si luft kundër korupcionit dhe kanë frenuar zhvillimin, kanë frenuar, si të thuash, tamam, zhvillimin, kanë frenuar jetën dhe kanë indoktrinuar një masë të madhe njerëzish duke e paraqitur këta aksion të Albini, pra mos puno, mos bëj asgjë, si luft kundër korupcionit. Çfarë ndodh kështu? Pa, shikaj, ai është populist i zoti dhe në fund fundit kjo vale e populizmi ka kapur edhe vende me popullsi e me të zhvilluar se ona. Me qindra vjetë demokracie, kapi Britaninë me Brexitin, e kapi Shëban me Trumpin, e kapi Italinë me Cinque Stelle, kapi Spanjën me Ciudadanos edhe me Podemos, edhe me Voxin, e kapi Francën. E kapi Greqinë. Greqinë me Siriza, nuk ka shtërë, kyshe e si fruthi, edhe ne kemë për ta kaluar të. Por, në aspektin faktik, nuk bën vaki një kryeqyteti të projnë çdo vit 50-60% e investimit kapitale, sidomos në vitin e 8 njerë që të ke pas mundësi me planifiku. E tani e situata është e njëjtë, është situatë qesharake, ku refuzon propozimin tonë si PDK dhe si Parti Opozitare, që mas i ke mbledhur të parat, nuk po e shpenzon, uli more taksat, mas i zdo me shpenzu asgjë, për të pak në uli taksat. Pse vazhdon mbledh akoma? Po pse mbledh? Po pse e mban se Kosova për shemb nuk ka TVSH të shkallëzuar? Po. Po TVSH-ja e Kosovës është e njëjtë edhe për produktet e konsumit të sportës. Ashtu ë? Po, kështu që ti pak në ulja barën e jetës qytetarëve. Masi të ke mbledhur para dhe nuk po shpenzon, pak mos mblidh para të tjera. Le t'ia lëri investitorit, sipërmarrësit ose qytetarit, ti përdore të para për të mbyllur edhe muajin edhe për të mbuluar kostot e rritura të jetës. Me këtë paraqitje që bëni ju, i dashur Adri, i bie që këtu ne nuk jemi një shoqëri të konsumit në Kosovë, por ne jemi një shoqëri të kursimit, dhe shoqëri të kursimit ose shoqëri e ambullt, a shoqëri të kështu që janë në kaos total që nuk orientohen dot dhe nuk e kanë të qartë që konsumi. Jo, ai është duke e drejtuar shtetin me një mentalitet një ambvise e një shtëpijake, e një koqire shpije. Po, që nuk do të thënë, ose të bën... Si vjetë nuk po shkojmë me pushime në det, që të blejmë lavatrishën e re. Në deti. Po, nuk po shkojmë me pushim si vjetë. Pra, kjo është mentalitetit. Ndërkohë që ideja kryesore, është që ato parat nuk je merë për të futu në gjep. Ato parat edhe për të bërë shërbime, për të investuar në infrastruktur, në shëndetësi, për të investuar në përmirësimin e cilësisë së shkollave, përmirësimin e cilësisë së sigurisë, e tjera me radhë. Pra, ato nuk i mbanë, dhe plus, ato duke investuar, ato qarkullojnë, rrisin kërkesën agregate, dhe mbanë ekonominë në kemë. Se Kosova është një vend ku rritja ekonomike lidhet drejt për drejt ngushtë me investimet kapitale, sepse Kosova është një vend që dashur të ndërtohej. Dhe Kosova ka pasur sukseset jashtëzakonshme. Do të thënë Kosovës, do të po tregojmë neve si shembull, qeverisja e PDK-s i ka lënë peshqesh vendin me borxhi publik më të ulët në rajon. Pra në 2019, kur ka ardhur vetëvendosja në pushtet e ka fituar zgjedhjet, Kosova ka pasur diku te 24% borxhin publik. Edhe nga ato 24%. Do të dim që sot këtu tek ne është mbi 75 në. Më shumë akoma. Po të fusim edhe partnerin privat publik. Po. Por nëse unë do të preferoja këtë modelin e dytë me shpenzime se sa të modelin. Jo, por nuk ka qenë, ai ka qenë Niko Qirle, ka qenë një lloj përkujdesje dhe Kosova pavarësisht domethënë ka mbatur borxhin e ulët, por ke marrë investime të jashtëzakonshme. Kosova ka ndryshe nga Shqipëria. Kosova ka rrugë të asfaltuar tek 98% e njësive të banimit në Kosovë. Domethënë nuk është e paimagjinueshme rritje dhe shtrimi kapilar i rrugëve në Kosovë krahasuar me Shqipërinë. Përfshi këtu edhe zonat e kodrinore malore. Pra një qytetar i Kosovës që vjen shikon për shembull Shqipërinë e Jugut qendrore,
shastiset nga mungesa e asfaltit. Se Shqipëria për shembull është një dramë për sa përket asfaltit. Shqipëria është një vend i cili ka 3 fishin e territorit të Malit Zi, ka teren shumë më të favorshëm se sa Mali Zi, por ka 1000 km asfalt më pak se Mali Zi. Pra ne jemi dram, ka si nuk Kosova ka asfalt kapilar, e prapë kemi mbërtërë investimin publike me kujdes të madh mos rritur borxhin publik, sepse janë bërë shpenzime me edhe mendime dhe monitorim ndërkombëtar, që janë bërë shpenzime pa abuzime, pa e fryrë çmimet, edhe kanë dalë rrugë dhe infrastrukturë moderne e Kosovës. Dhe po të shikoni në cepat moment malore dhe fshatrat më të largët janë të lidhura me asfalt. Dhe nga cepi në cep Kosovë shkon për 1 orë gjysmë, 2 maksimumi. Ndërkohë që këtu 1 orë gjysmë, 2 nuk shkon dot në Shëngjergj. Kështu që në këtë aspekt Kosova ka çati e kaluar të paktën. Ka çfarë t'i japë leksione edhe Shqipërisë edhe vendeve të tjera për sa i përket menaxhimit të buxhetit, në mënyrë të përgjegjshme të kujdesshme. Në këtë aspekt të fondeve publike. Vetëvendosja ka marrë një buxhet të shëndetshëm. Po çka kemi parë? Ne kemi parë që mes verës, ndërkohë që do të ishin finisur shpenzimet, ishin shpenzuar vetëm 12% kur bë raporti i 6 muajve të parë, vetëm 12%. Kishte llogaria bankare e qeverisë kishte 700 milion euro. E kam lexuar këtë. Domethënë është e paimagjinueshme sepse ato para i kapë inflacionin, nuk kanë as vlerë. Le pas ai kosto fortune e qarkullimit tyre. Absolutisht. Kishte në shumë aspekte dhe ai e di këtë gjë. Që ai se ka haberin, se ai tërë jetën e ka investuar për të çulmuar kundërshtarët, për t'i damkosur, e tërë jetën e ka për të dukur si hero ndaj përkundër serbëve. Nuk ka institucione kështu të pavarura në Kosovë që të bëjnë projekte që ta Jo, ka absolutisht Kosova edhe falëndimës ndërkombëtare. Po ka krijuar ka numra, ka domethënë ata nuk vetëm un kam di që të paktën bankë botërore janë 78 kosovar që kanë bërë bursa e master atje. Por nuk do njerëz të aft zoti Kurti. Zoti Kurti do yes mena. Që konsiderohet si idhull dhe nuk ujzojnë t'i thonë një laf. Edhe kur kput broçkulla e këndon bejte për të magjepsur njerëzit, por ndërkohë i shmang përgjegjësive kryesore shtetërore dhe e çon vendin e kolaps ekonomik. Dhe tani kalojmë tek pyetja e fundit, por që ishte çështja kryesore këto ditë. Çfarë është asociacioni dhe pse duhet që të miratohet ai? Dhe ku qëndron Gërçi me një fjalë i kësaj nisme? Kjo... Do për ta shpjeguar, unë e shpjegova, unë mundova pak në komentin tim ta shpjegoja se çfarë është, por mund të më shpjegoni edhe ju, edhe për telespektuesit, meqense ju jeni. Atëherë, kjo informuar. Është një kërkesë edhe një për një asociacion, pra një lloj organizimi të komunave që kanë shumicë serbe, për të pasur një trup të tyre të organizimit që të koordinojnë nevojat, edhe në fund fundit është edhe një lloj përmbushje e si thua, e të drejtës për asociacim që është pjesë e deklaratës së drejtave të njerëzit, konvencës së drejtave të njerëzit e kështu me radhë. Konflikti ka qenë cilat janë atributet, si të ka përqenë statuti, a është ky kërcënim, a dohet ky organizat me detaj ekzekutive që vendos pas pushtetit qendror edhe lokal edhe një tjetër shtres paralele që të kërcënoj rendin e ekzistues kushtetues. Pra kjo është pikpyetja që domethënë a mund të ndodhë nesër për shkakun që ky institucion, ky organizëm të thotë u kërkoj shkëputjen nga ju. Duhet të dalë. Shikoj Luka, të shpjegojmë 3 gjëra bazike sepse zoti Kurti e ka shfrytzuar bashkë me partnerët e vet të opozicës së kohës, zotin Haradina edhe Limajin. Aso kohë ka shfrytzuar këtë temë për të bërë protesta për të rrëzuar qeverinë rivale. Do të thonë ashtu siç u morën me demarkacionin dhe pastaj Haradina edhe Limaj në momentin që hyn qeveri pastaj e firmosën. Pra ishte është një damkosje, një nxirje e egzageruar që është bërë stacionit, sidomos pas vendimit të gjykatës kryetuese, që ishte e panevojshme në kuptimin që u egzagerua si një tradhti e madhe edhe për të siguruar vota dhe popularitet. Përkundrejt, ashtu akusa të ngjashme që ishin bërë edhe më herët ndaj rivalëve politik. Kjo është një marrëveshje që është bërë si obligim ndërkombëtar. Dhe partnerët ndërkombëtar po thonë që kalojeni marrëveshjen, zbatojeni marrëveshjen duke nisur juve hartimin e një statuti, siç ju arrok juve mendja, që hem përputhet me marrëveshjen ndërkombëtare, por edhe nuk cënon kushtetutën edhe respekton kërkesat e bërë nga gjykata kushtetuese. Po. Zoti Kurti refuzon ta bëjë gjë, sepse ka qenë gati për ta çuar vendin luftë civile kundër asociacionit.
Po, po ashtu e di që brumendin që e firmos të marrë veshje, ati ti fshihet ajo aureola po, e fedainve që ndi nga pas, që shikojnë të si Mahdia, ku ditu shaman, si një farë pekamberi lojt vetë, dhe ndjekin symbyllura si. Pra jo, gjithë kjo aureola që ka tërtura i prej heroi, me cilë ka marrë shumë vota, ka përtu shuar edhe shembur gradualisht. Prandaj refuzon që ta firmosi të marrë veshje. Dhe, në që ose para 3-4 vitësh, çështja ka qenë ose asociacionin, ose shkëmbimin teritorial për të siguruar njohjen. Po. Tani kjo çështje e shkëmbimit teritorial është e shuar, domethënë, sidomos me largimin e vëmendjes prej partnerëve ndërkombëtar, prej SBA-ve pra, dhe futjes së çështjes në Evropë, kjo nuk është më. Ai situash si projekt është i vdekur aktualisht. Dhe para kushti është asociacioni, si një trofej që Vučić dhe tjerë të shkojnë t'ja thënë popullit serb që shikoj neve sot kishte lajme që Vučić edhe në parlamentin e tij është pritur shumë keq, edhe ai ka. Pikërisht. Edhe kjo është paradoksi më i madh, nuk është puna se prej kësaj, si më thon po fiton Serbia, po fitonte Serbia, ata do ta kishin fest sot. Po, po do të themi tre gjëra që shumë rëndësishme, këtu pse nisa me të thosha që në fillim. Pra një ka qenë instrumentalizimi i pasur politik. E dyta ka qenë një trofe i Serbisë për të sfikuar njohjen e Kosovës. Pa. Para 3-4 vitesh flasim kur u diskutuar për shkëmbimet. Dhe treta është një obligim ndërkombëtar që ne kemi marrë dhe mos zbatimi i këtij obligimi vën pozitë vështirë dhe partnerët ndërkombëtar, cili sot janë duke bërë presion. E duke thënë ne kemi dal garant që të nënshkruhet një marrëveshje, pozicioni ynë si garantues marrëveshjes në të ardhmen vjen pikpyetjen nëse neve si bën presion juve që të mbani anën tuaj të marrëveshjes. Pasi ne po ju mbrojmë, kemi çliruar etj. Ne do bani anën të marrëveshjes. Bile thonë diçka tjetër, siç e përmendë juve, që nuk kurse si s'do vëmë pikpyetje pavarësi në rendin e Kosovës, prandaj le ta marrë qeveria e Kosovës të drejtën për të iniciuar hartimin e statutit të marrëveshjes. Kjo do thotë që zoti Kurti ka garanci nga partneri ndërkombëtar që asociacioni, ndryshe nga çka ka akuzuar ai, s'ka për të qenë Republika Srpska. Faktikisht ai kurs kishte për të qenë, sepse Republika Srpska, pra ajo, donë e para njëherë nuk lidhet me vetëm me komunat, por lidhet me një rend kushtetues i ndërtuar federal. Federal që fillim fare, po. Po, që në start. Që është që në start. Dhe për ata pak njerëz që mund të futen në internet ta kontrollojnë, Republika Srpska nuk ka dy sisteme të qeverisë, por ka katër. Sepse përtej qeverisë federale, ka qeverisjen e qeverisën në nivel të republikave, pra Republika Bosnjës-Hercegovinës edhe Republika Srpska, ka qeverisën në nivel kantoneve dhe ka qeverisën në nivel komunal, të municipaliteteve ose bashkive. Bashkive, komunal. Komunal. Pra ka katër, jo, pra, nuk bëhet fjalë për të tretin, po bëhet fjalë për katër sisteme. Për poshtë kësaj, Serbia do të kuptohet diçka, Serbia është e pranishme në mënyrë të bollshme në Bosnjë-Hercegovinë. Jo vetëm sepse Republika Srpska ka një territor shumë të madh, pra vend hapësira ku serbët jetojnë në nivel shumicë është më e madhe se hapësira tjetër. Ky si peshqesh e marrëveshjes së Daytonit, që në farë mënyrë konfirmoi situatën e zhvendosjes edhe zhvillimeve luftarake në teren, por ajo që është më e rëndësishme, serbët janë 34% të popullsisë. Kurse në Kosovë, pra edhe në territorialisht më shumë, edhe në popullsi janë 34%, në kohë që Bosnjakët janë 40%. Më thonë janë sepse pjesa tjetër është kroate. Kroatët po. Pra, diferenca bosnjak se ose është minimale. Struktura e popullsisë është krejt tjetër. Jo, po të merrem pak me numrat, me faktet njerëz, sepse un kam dëgjuar boll njerëz që janë më gjepsur prej Kurtit. Unë e kuptoj pse janë më gjepsur, se duan patjetër rotacion politik. Edhe e shikoj Kurti si shpresë edhe për Shqipërinë, paska sa ajo u shfry në mënyrë qesharake, dhe i kultisin pa kapërdir, pa i mbllaçitur propagandat e mashtrimet e pa fytyra që ka thënë ai. Republika Srpska dhe serbët në Bosnjë nuk kanë si të krahasohen me Kosovë. Në Kosovë popullsia e Serbisë është 5%. Mosha mesatare është diku tek 50 vjeç. 53-54. Të rinë nuk duan të rinë në Kosovë, se nuk e shikojnë si shpinën e tyre. Absolutisht. Në Kosovë, popullsia serbe jeton në shumë zona dhe të vogla. Dhe në veri, është vetëm 1/3, për mos thënë 1/4 e serbëve. Sepse në qovë se kanë 150.000 serbë që jetojnë në Kosovë maksimumi, 80.000, 90.000 i ke poshtë Tibrit.
Po, pa tjetër janë këtu para se të kryshtë. Po, ka pa fund, kene Shterps aty, kene Graçanic, kene Rajnlu, kene në Uglar, pra janë komunat të tjera të vogla, të cilat janë, ku është përqendruar popullsia me madhe. Densitet më të madhe. Pra, sa o tjenë, pra dhe rastet më të mirë, që po theme 150.000, domën, që është e fryrë, po themon, sepse aty për llogarisim ata që s'janë kthyer ende, po që edhe po që kanë të drejtë vote dhe votojnë era erës. Por aty përfshihen edhe disa refugjat që kanë ardhur në veri nga Kroacia, që është histori e gjatë, por prapse prap nuk bën kërcënim demografik. Pra nuk mund të krahasohet në asnjë mënyrë situata e Kosovës me të Bosnjë-Hercegovinës, e cila ka katër nivele qeverisjes të filluara dhe çmentuara që në start dhe ku pozicioni demografik dhe shpërndarja gjeografike serve është krejt ndryshe dhe shumë herë më dominuese se sa në Kosovë. Pra nuk ka ndonjë rrezik të madh, një dram të madh. I ka Leverdisë zotit Kurti ta bëj dram të madh, ka qenë gatshëm me çu veten në luftë civile, duke gjetur madje edhe me raketë kuvendin për të terrorizuar këdo që do të shtypë përpara si projekt. Dhe ai është në betejë me veten tani, sepse e di që në qoftë se e firmos të marrveshje, ai nuk ka të ardhme politike, sepse do dali që është një hipokrit i jashtëzakonshëm me kostot e jashtëzakonshëm për Kosovën, sepse në fund fundit po të shkaluar ato marrveshje me herët do të kishte edhe vizat që në 2016. Absolutisht. Dhe do ishte kursyer trajo krizë madhe e brendshme. Por edhe sepse ai e di që nuk ka një të ardhme, sepse në një Kosovë pa konflikt me Serbinë, në një Kosovë që fillon edhe hap kapitullin e ri të paqes, ai s'ka të ardhme, sa ai nuk ditë menaxhoj, nuk ditë ndërtoj, nuk ditë propozoj. Është qartë. I dashur Adri, erdhi fundi i bisedës tonë. Si pa u ndjer, kaluan rreth 40 minuta, biseda ishte shumë e kërkuar. Nuk kam zgjedhur këtë fotografi që ma keni dërguar ju. Po. Është një fotografi që kujtohet ka një simbolik, më duket edhe si një lloj kështu metafore nganjëherë që ju keni zgjedhur të deleve, po. Keni zgjedhur delet, po delet unë pjesën e dytë kam me zogjt dhe me kafshët. Ato shpeshherë na mësojnë më mirë se ç'mësojmë ne veten tonë, se si duhet sillemi jo vetëm me natyrën, po edhe me njëri tjetri. Te kam vendosur për idenë e sillës së kopes. Po, pra po. E sillës së kopes, ku vjen një moment ku turma nuk logjikon dhe përfshihet në një dinamike, ku humbet individualiteti dhe përfshihet në këtë histeri kolektive dhe më kështu e kam parë edhe votën ndaj zotit Kurti. Dhe fatmirësisht ai filloi të shfryhej sepse 8 muaj pas ai mori 51% votave, ai doli partia e tretë në zgjedhjet lokale. Në zgjedhjet lokale është vërtet. Por është i shqetësim sepse kësaj lloj zhvendosjes masive dhe kësaj lloj kopeje ka rreziqe për Kosovën sikurse ka tani. Ishte shumë kënaqësi. Prandaj për ftesën edhe isha si dhe unë ndjeva bisedën e këndshme. Unë uroj një herë që fati i atyre liderëve Plumgoja u ka përshkuar të dielën atje faktikisht. Tu bësh fala edhe nga ne dhe nga stafi i emisionit ADN. Pra faleminderit që ishte me mua dhe miru takofshim në herët e tjera.